O ba. Engjulli i babit. O zot sponsori im gjeneral. Shpirti im, ulun. Dëgjo zemra, ky projekt i Bashkimit Evropian duket shumë i koklavitur. Jo, jo, nuk është fare i koklavitur, vetëm se ti nuk duhet përfitosh nga ky projekt, ë? Mirë. E si do ta implementojmë? Hmm? Po çfarë ke ti, more, kam unë në dorë, ti vetëm rri qetësohu, pusho. Mirë, dëgjo. Ai djali i Selamiut, ai si po them, Leoni, është shumë i interesuar për makinën tënde, i ka pëlqyer shumë. Cilën? Atë të bardhën. Ka dëshirë ta blejë. Na, jo, jo, nuk e shes. Po dhe ashtu ka shpenzime të mëdha zemra. Pikërisht pra, prandaj e kam vetëm unë. Dëgjo të lutem, e lë fare këtë muhabet? Pika e parë e projektit, vetëdijësimi i popullatës për rreziqet e trafikut. Hyr! Mirë se erdhët. Të gjithë në këmbë. Këtu. Hmm. Kjo? Çfarë është? Telefon be sha e kum ble n'Gama, po e pasna. Më fal. Po këto? Po janë pronë personale kapitaliste. Mhm. Për çfarë të duhen? Për vëzhgim, për vëzhgim. Çu po? E di. Po çfarë vëzhgon? Zogjtë apo të nënoken? Zogjtë, po zogjtë e shtetit, zogjtë elektrik. Mhm. Po për helikoptera me qish. Lukman, shumës Lukman. Helikopterë me ë në fund, jo helikoptera. Hm. Shumë be petjershe, shumë petjershe. A di që është deri shti kisha kalu di herë be kufinin për Çekia. Qetësi. Ka zëra që ti, zoti Aleks Çako, po infekton rininë tonë. Ja. Unë po bëj të pamundurën t'i tregoj një botë tjetër, më botë me dimensione të reja, pa limite. Botë plot me ngjyra. Unë jam Superman, kam ardhë me shpëtu botën. Na i ke bërë të gjithë si Superman, po ndonjë Batman? Ka kjo shkollë apo? Tashi varet nga kërkesat. Po ti mo, i bukuri i dynjas, pse nuk çohesh në këmbë ti? Se m'i kanë marrë krejt teshat, veç në mish më kanë lanë. Ku i ka rrobat i mituri? A, për këtë pyet Supermanin, s'dim gjë. Si do t'ia bësh, se ke mësim? Për mu nuk ka problem, unë e dal. Unë kom shkarku Jabllanoviqin. Po kjo çfarë është? Ajvar, ma kanë pru pi Shpanje. Si funksionon kjo? Aaaa, veç e vem për tere, një diko ka vo atë e the, kau, kllup, lëk, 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 e pjekën e knaqesh tu hongër. Po kjo? Çfarë është? Është tort, tort nga Amsterdami, e solla për mos. Mos, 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 mos. Mbylle. Po dëgjo më një. Asnjë fjalë. Po dëgjo. Mm. Mm. Po të bëftë mirë. Çfarë shije kanë holandezët? O, shë na i hongër mostrat e. Ju jeni të lirë. Zhduku. Po të vëzhgoj, e? Ndërsa ti, më prit aty, sepse do të sjell disa nga rrobat e mia. Ua. Po bie shi. Oh, Të shkëshoja nesër. Mm, sa e mirë kjo torta. Do pak? Asnjëherë ti bistifa. E, jo në këthy shkje, po juve mos ju hap... Zuna, na. Sheni ka bëni këtu, boco? Ajde sanduiçka pe koçe, se mbaroi! Ma një pikorqe. Sheni ka bëni ma këtu, fal? Më të ka skaduar kontrata aty. S'ke më punë këtu tash, në qoftë se do të pish ndonjë gjë, rri në mos po. Banaki o jemi. Ishte, tash e ka marrë Zuçka. Zuçka? Po. Shka marrë Zuka, e, fol. E mo, drejtori, ja ka dhënë banakun Zukës. Dy sanduiçe dhe një Red Rain. Ej, Zuka! Gjysë katunar i keq, ai me ma bo mu qëto, a? Ajde sanduiçka dhe kafe të lira! Kafe të lira? Koka kamera më shet, më e kuat. Hajde mos ban si gruti, hec mos na pengo, hec, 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 hec. Tashi ça ke që bën si kalama, çfarë ke kështu ti? Po deshe na merre një sanduiçkë, pi edhe këtë kafeçkën, po të pëlqej, pagoj, po s'të pëlqyen, me gjysëm çmimi. Kemi edhe internet, me telekom, po të duash edhe me fiks, alo, alo, ça, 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 flet këtu, e shiko si e kemi bërë, si yllkë, shi sa bukur. Të kënaqet syçka, jo si hyve. Çfarë syçke, ma çfarë syçke, shej ka folë, çfarë syçke, ma? Ku kunon që ka të më marshu toka, a? Qysh më një ditë mungova, krejt kundër me u quta? Sha më kjo rini kështu, sha më kjo shtet kështu, ku më, ku më kultura juj, ma ku është më, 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 profesionalizmi juj, ma? Ec marr shporru ti, hec, hec. Motër, mos e merr me të mirë, se të rri nga mrapa ky. Bani dy kafe. E unë e mo shporrua, o i non kapilart. Ajde kapilart! Ama e që më ngatrove. Ajde kafe me të lirë, edhe sanduiç me korçe me të lirë. Qysh e keni zemrën, qashtu ju pafsha? A katunaria kur ta marrin në dorë, edhe hijen ta shesin. Kom prish punë me gravitetin. Kush o ma i fort, Superman a Batman? Superman. Jok! Batman? Le tash. Jena ba për neuropsikiatri. Pika e parë e zbatimit, vetëdijsimi i popullsisë mbi rreziqet e trafikut. Të kryme e ki. Bëftë mirë, ë? Po, po, qare, s'kam. Po merr në një tavëll, në një letër të paktën, mos i hidh në tokë. Është një gjë e thjeshtë që nuk do ju marrë shumë kohë. Unë ndërkohë do ju bëj foto gjithë kohën. E, veç pak, e, çka duhet me bo na? Po, më the që e kuptove. Po, e kuptova, po më ka pështjell pak. Tash na, duhet me dalë në rrugë a qysh? Do marrim studentët dhe do i sqarojmë rreziqet mbi trafikun, kaq. Po kjo dihet që ka zushit, ata të mëdhajën e din krejt, kur dalsh në rrugë të shkel, ai vjen haqë, ai dajve me BMW. Ai të fshin kur të rrokë përpara, dihen këto gjona. A, e arrestojmë. Shembull, koleg, shembull. Hajde ikim lajmërojmë studentët, hajde, hajde, hajde. Ha, Jakov. Drejtor, banakin marë. Ah, banakun e morën. E, e halli? Nuk ka hall, Arbnor. Arbon. Mirë dhe Arbon, Arbnor, njëjtë. Marë, drejtor, kom, kom investu shumë aty, kom shti pare, po co? Po, ma, ke pas borxhe shumë? Cili shqiptar nuk ka borxhe, drejtor? Po qysh m'i la more gjithë atë kredit që kom marrë për banak? Dëgjo, kjo punë mbetet kështu. Derisa ne nuk mësohemi të jemi përgjegjës ndaj detyrave tona, gjërat e tilla do të përsëriten gjithmonë. Mër drejtor, po, a di ma çka kom bo mër drejtor për atë banak? Për çdo ditë jum çu në 6 mëngjes, e kom la, e kom pastru, e kom la aparatin, këtë shkollën e kom ajros, Drejtor, unë jam, jam tatimpagues i rregullt, jam votues i rregullt. Ai gjys katunor, ai, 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 ai skeletor, ai... O, zemra. Ha, shpirti motrës, a po më imiton mua, çfarë e ke hallin? Ky është një projekt cilin shkolla jonë duhet ta realizojë. Doni të bëni orën e muzikës apo doni dalim shëtitje? Edhe dalim shëtitje, edhe realizojmë projektin. Do ju jap lek. Kështu po më ja, kështu po ka lezet. Dalim bëjmë këtë shëtitje, ë? Muzika s'na shko fare. Se u bo dhe kjo shkolla si lule e bukur, gjithë gjema është bo. Tezak, shkruaj këtë ta mash men, ë? Se s'ke për ta nigju asnjëherë më n'jetë. E lidhim. Mirë pra, për 20 minuta te oborri i shkollës. Po banaku? E minojmë zonën rreth banakut. Nuk bëhet llaf. Fol. Qysh je ve, kukllo? Fol. Shakibe, dhe shka shë ndryshu? Më janë rrit flokët. Pse bes ma qelëshe gjithë telefonin që të derin debet kom prit dhe të parkingi që të? Pis. Mar mar pis i poshtër. Fol qëtash. Fol qëtash mar mar. Qysh e qysh e ki zemrën qashtu zoti punë t'i qoftë. Mar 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 mar. Të morën boco. Të morën. Kanë shti mongol të në dorë, kanë shti. Ku është marrë pës pëstja? Pi shpisë e kom pru. Hmm. I more të tera. A di shka po thëmë? Kurrherë nuk keni m'ja po. M'ja marrë njerit bukën e gojës pi dorës. Veç ju. Ajde sanduiçka pe korçe. Ajde pe korçe, boll mos e na lodhe, u bo korça me bo kësi sandviqa. Këta në sandviqat Viva Fresh Store-it i në Ama edhe qëro. Qëro. A një kishe me bëj internet. Wi-Fi. Se s'dita une, se budall kesh une. Qysh a pe thëmë? Qysh ja kini nisë qështu që shumë shpejt kini i mshel. Qel ma i birë të pesë, hec. E do passwordin. Hiq, zoti bërë qëtë vështë. Da shkaj ta, mamër. Ama se ma lyp në i kush e thot që e din kërë së ka do më jap. Na shënoj. Zuka Zuka 2015. Haj zotin e Haj zotin e ujtë pishkrujun emnin ati pisit me dorë temen, telefon temin, kurrë për jetë. Ej, një së njërmër të verdha kum pas, se kum pas pru pi shpis nuk e gjeta kërka hiq. Ska. E muna i tjetër, na, një të ri. Ti u bone me m'jap mu së njërë të ja temin e du. Pi Argentinës ma kanë pas pru, 100% e lëkuru konë. Sport Billida! Opa, çanta vogël. Opa, da pori të çanta. Jo, be, qysh ke? Dona me këshyrë të gjirafa do mas ne po kthena apet. Shka u bojshe, a po kish punë? Të dashur student, dashamirë, kjo që po e shohim para nesh është rruga. E për me kalu andej duhet me pas kujdes të shtuar, sepse siç e dim në komunikacion, tuna 90% e shoferëve janë agresiv, agresiv. E, E, të dashur student, se na si popull jemë të qysh. Jo, qafën e thefshtë. Liri. A, i liri, ha? E, që të dashur student, i liri është shembull konkret. Ky lëviz në rrugë të parapam për 20 km për orë shpejtësi, ky lëviz me Qa po di rreth 130 km orë. E, këto janë ato gjonat për cilat po flas, pak a shumë. E, tash të, të shumë, shiheni semaforin fillimisht. E, Semafori nuk të godet, o Flori. është makina që është shekur të godet të dëng e të lë të vdekur. O vllai motrës. Fillimisht, nuk jam vëllai i motrës, e, se jam detyrë të kapit lidhit ngrej zhak, se jam zush në këtë rast i armatosun deri në dhëm. Mirë, hajde tani do flasim për vijat e bardha. Vërtak, së dreq. Dena, mirë dita. Mirë dita, drejtor, si je? Mirë. Të lutem, më jep listat e pagave. I kam harruar në shtëpi. Ah, vërtet? Po mirë, mirë. Mirë, s'ka gjë, mos u shqetëso. Po, më jep këto faturat e muajit të kaluar, uji, rryma, mbeturinat. I kam harruar të gjitha në shtëpi. Në fakt i kam në çantë, po çantën e kam në Suedi. Ma pëlqeu motra shumë dhe ia dhurova. Mm, po mirë, mirë. Mirë, s'ka gjë, mos u shqetëso. Ia bëjmë disi me fatura. Çfarë po bën? Po luaj online. Ah, vërtet, sa sa mirë, sa mirë. Kohën duhet kaluar disi. Si po duket puna? Mirë, kam pasur punë edhe më të mira, po mirë është edhe këtu, nuk është keq. Sa do të ishte krenar babi Donaldi, po ta dinte se punon për mua. Keni qenë shokë shumë të mirë. Gjithmonë të përmendte shumë shpesh. Madje me vete mbante fotografinë tënde në kuletë. E ka me vete. Vërtet? E ka më ky? Më fal se e ngatërrova. O Zot, viti 1900, o Zot, o Zot, sa jam plakur. O, he, Donald, Donald. Si është jeta, o Zot. Shikoje të Shi, shi babi të shi, për vitri. Shumë u shqetësova, mere, mere. O Zot, o Zot. Mirë, mirë, unë po shkoj ditën e mirë. A po, po, po mos të harroj, dëgjo, Sonte është hapja solemne e një restorantit këtu afër. Është vetëm me të ftuar. Kam dy ftesa, mendova ta marr Elizabetën me vete, por atje ka dukane, alkool, e thash mos ta mësoj me këto gjëra. Pastaj mendova edhe pak, më kujtove ti. He, Donald, Donald. Edhe thash, nuk është ide e keqe të vi, të vish edhe ti me mua. Më vjen shumë keq, nuk mundem. E vren se rryma është pak e dobët, hm? Jo, nuk e kisha vënë re. Ja, po, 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 shikoje, intensiteti nuk është i duhur. Shikon ekranin. Hm? Hm? Duhet ta thërras shpejt këtë një elektricist për ta rregulluar këtë po. Si thua për sonte? Nuk mundem do dal me një shoqe. Jo, sa mirë, po merre shoqen me vete, pse jo? Po është me të dashurin. Po pse shkon ti atje pra? Vetëm t'ju pengosh. Shko me ta 10 minuta dhe kthehu. Po nuk mundem. Ai ka ditëlindjen dhe ne i kemi organizuar një festë surprizë. Po surprizën ia bëjmë bashkë. Unë jam me ide të shkëlqyeshme. Jam i njohur me surpriza. E di ti? Më vjen shumë keq, po nuk mundem. Nesër në mëngjes i dua të gjitha faturat këtu. Morëm vesh? Dhe nuk ka më kompjuter. Hm? Do të ta sjell një makinë me shkrim. Edhe nesër, po s'i prune Deri në ora 8 faturat, mos më eja më në punë. Fare! Edhe. Dreq! Sot, dashamirë të jetës së qetë, nuk është problemi kryesor tu semafori, tu kryqi, tu zebra. Problemi kryesor është Te parkingu i veturave. Jepi tezak, jepi, jepi, je i madh. Tezak, mësohu një herë për gjithmonë me respektu uniformën, se e hana i shpull goja, se të dhem goja kur fol. Boll se jam në detyrë. Që zak e kam seriozisht për kokë tate, po, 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 po emocionohem. Nuk ta kisha pa ndonjëherë këtë andë. Rahmonin detyrë. Ma e që këtë bune. Sa ma shumë që munohem me ja bo ma lehtë vetit, tu i bo dëm tjetrit, aq ma afër konfliktit fizik jemi. Shish, për shembull, ky zotnia qysh është parku. Na duhet me konë të vetëdijshëm. Qysh duhet me konë të vetëdijshëm? Duhet me konë të vetëdijshëm se nuk i kemi rrugët me shtatë korsi. Po i kemi ngushta çfarë i kemi. Ai zotnia, ai pse jep e shkel pedalen e gasit edhe çka mundet me bo badihava e ka 15 minuta ma herët ma vonë, qaq. Nuk kem rrugë për me zhvillu shpejtësi të mëdha. Nuk kem vend për me parku kerrin, mirë po nuk do të thotë që duhet me parku kerrin jashtë vijave të bardha. E tash, Rozov e dashun studente e Zushit, tregoj ti Zushit, çka je tu po diçka keq? Makinë shumë tume. Se ti gjithë je si nervoz diqysh, po Lugin, tregoj Zushit, çka po qesh që të qeshim të gjithë? Po qeshme, po qeshme, se qesh ta bori me tetë me dia. A don ta lidhi Rozafën o ta çoj zhag deri në stacion? Koleg. Fol, koleg. Kush e prodhon saatën, bre? Koleg e prodhon nona jeme, tezja Alfredit. Ajo e prodhon. E, për tezën. Ma, hajde tashi se je i çekes ti. Po ti ke për të bërë restorantin më të mirë në kryeqytet, bre. Hajde të nuk bëhet llaf fare, hajde. Po kam dertin që më hi kredi mër për këtë banak edhe ma keq që është që që aty ku punoj vetë që aty ku marr kredi. Eh, pa, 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 pa. E po të të kuptojnë ata tashi. Hajde se dhe ti shkathët, edhe ata të kuptojnë. Hajde edhe herë bre kallzom. Shka i tha krejt, qysh i tha. Hyri në zyrë. Edhe ndejti nja dy orë. Pastaj kur doli i kishte tëra të firmosura. Ja kishte dhënë ai drejtori të drejtën e banakut. Zukës, a? He më, edhe mua nofulla më ra po, he. O ati, aeroplani në shpi raft, s'pe di shka me thonë tjetër. E ti shka po bon këtu? Unë, po unë po punoj jo, unë nevojtare jam. Hajde sanduiçka pe Korçe se mbaruan. Shka e tek më gjithë ditën sandviqa pe Korçe, sandviqa pe Korçe. Po, ditë e zezë ish konë sot, ditë e zezë ish konë sot. Ku është tash ai skeletori? Zuka. Është në Belgjikë. Lere tashi se ka probleme me prostatën. Ah, oh, të të mija. A zort për jashta, me kaci jam lidhë. Kemi ndruar dhe kafen. Ju pëlqeu kafja? Po. Po, kori gazmor, hajde, jo bo, gjithë ditën hani kokrat kafës, kap mërë pini që të me, me së mlodhni. Kontratën drejtori ia bëri Zukës për dy vjet. E skeletori, bima që gjezve, e jem jashtë, s'ka shka lyp kjo gjezve kështu jashtë. A ka mundësi kur të vjen skeletori vetëm një zile në valë me ma bo? A mund është ma bo që të nërë? Avokatin ma të mirë në Gjakovë e kom angazhu. Kom ja pi gjakin ka huna. U boj, me ma, me ma marrë mu punën. Ej, nipi dajës, nuk ka ndodhë ma kjo kur ftyrën marrë ma ka marrë në Gjakovë. Se më ka guxoj më në mahallë me dalë, më kanë mbledhë këtë kojshit si mizat të dera për më rrinë. Ai kojshia kështë pedal me jek borën, pa pas borë ish. A ta shoj punën, ai nipi jeta, Kjo qetra kishe, kishe pishkunit e pijat. Toka më ka të më marrë shumë, vish kur për më kujtohet. A ka mundësi, kur të vjen me më thirrë në telefon? Fal, sa duhet? Ti e ke pe shpisë. Ti 1300 leka. Nuk është e thonën me u nxe si gjoja veç se të ka bo tytë me kerr. Qetë sa ma qetë nuk e vlenë. Sakt. Dje e patëm një rast. Tmerr, qa me pa? Po qa na shohin neve sytë, qa përjetojmë na, as në filma nuk keni pa. Sakt. E nxjerr, çohet e nxjerr njeri revolën, Çika Zushit në qendër të qytetit, veç pse e ka bo tytë me veturë. Me kerr të zak, jo me veturë. Nuk të shkon, Mariano, nuk të shkon, ti. Thuj si që thu ti. Tytë me kerr. E çka po kallzon, demek unë e pe nxjerri revolën, a? Edhe çka? Ha çka, që pe vret? Çka u bo? Ja shkatron jetën vetit, ja shkatron jetën tjetrit, edhe të kapin të lidhin të shtin n'burg. Kur të shtin mrena, shdrom dera burgit, ti menjëherë bohesh pishmon, po atëherë është vonë. E vërtet. E, çka po du me thonë? Po ju lus, kujdes si silleni në rrugë, kujdes si silleni në trotuar, kujdes si silleni në semafora, amonin ja u kom... Merr taksi, merr taksi mos u sill si dreq. Mirë, hajde tani kalojmë tek përparësi për këmbësorët. Po, e, po shkojmë, e, studentat e dashur, rresht për dy, po kalojmë në pjesën tjetër. Po kam edhe për dorën. Të bëftë mirë. Shumë faleminderit. Sa detyrohem? Asgjë, e ki nga mua. Ç'kemi? Si ke qenë? Mirë, faleminderit. Nga shtëpia? Shumë mirë. E mirë. Unë mirë. Ja kam marrë banakun. E ke parë atë kafe Korça që kam bërë? Vërtet? Po lere tash, e di sa xhiro bëjme. 100.000 lekë ka bërë vetëm sot në mëngjes. Më bie e drejtë ku po jam, he? Moj, kot kështu me, me, me ra n'pollaf. Dalin këtu këto notat e studentëve? Po, me. He? Po. Sa e ka në histori vajza e drejtorit? Po vetëm mos i trego njeriu, ë? U të keqen, po çfarë thua me unë jam varë? Ja. Ua shtriga. Ua shtriga vogër 10. Rrogën, sa e ka rrogën? Këtu. Mbylle, mbylle, mbylle. Ua, zoti i madh, ky është fundi i botës, s'ka, ky është fundi i botës. Ty të vardiset gjë ai drejtori? Është hera e tretë që bën të njëjtën gjë. Po ti ç'bën me? Me, me gjithë ato leka që ka ai, Isha unë e kisha fshirë. Po ç'të bëj moj, është i vjetër, ishte dhe shoku babait tim. Ka leka me. Kush moj? Po ku shkolla, po drejtori me ka leka. Po ik me dil gjithë kjo çupkë be për vete të bjerë dashuri thuaj aty, të martohesh me mua, pastaj të ta le thuaj. Se si, u bë ai të tallet me ty me. Po s'do të bëj ai ma edhe, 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 edhe një vit edhe është i vdekur. Po të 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 puthë çik doçkë, do të puthë çik faqkë, ç'do të të bëj ai ty. E ke të vdekur me për një vit që mua ish plak. Merja me ato paratë me çale të bijës, merja. Jo, po edhe këto 12 muaj që i kanë mbetur kështu, gentleman kokofil është. Pa me mendoje. Po thuaj ti pa dokumenta nuk ta japun thuaj. Sot E paj një gotë për taj, mbasi taj e në vaktin sun i thki. Sot e paj një gotë për taj, ta na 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 u sos. Shka mër? Rusisht e paskan bo kitë kongën, a? Oh. Shka e desh më kështu cullak, mër djalë? Avrati me turki m'i ka marrë këtë teshën m'i ka çu t'Milaje. Ajo profesoreshë e fizikës tha të të bie të gjoja në çllokëm ka pra. Erdhe ndërti gojën me torte e në shkoj hiki m'la. Që disa hat vetë jam këto. E paramendoj, a di kë jam tu bo? Tu lexau. Kom nejt e lexoj qosjen, ej. Shka mër prej maj ka lexon a? Mendova mos e ka i kqyr veç fotot. E, a nuk ke një palë pantulle njerëza të thahen ato tjerat? Jo mër numrin e madh e ki ti. Po far numri ki te? Çfar numri ki ti? 30 e... Jo mër nuk të bojnë, nuk bojnë dhe s'kom, nuk kom, që edhe banakin ma morën. U avratin, ha. Po mër edhe, edhe detergjenti u shtrejtu, nuk di as çka bëj. Kisha skeletorin e nonës, aparatat kom i pru në shkollë, po kërë kom organizu, prej në ati bre ju harroft, ftyra ju harroft. E, bjeme me një palë pantulle do mbojnë. Po nuk kom mër, nuk kom, s'kom, nuk kom, nuk kom, pasha kryt e bjordit akis nuk kom. Nuk kom mër që shku në gjysa, as pare, as pantolla nuk kom, as kurgjo nuk kom. A në tuja që qipsa? Po, po, merë, liri. Ah, Bambi. Që? U, ma rras një grusht. Bëra shaka. Çfarë do këtu ti? Shefja mrena. Po, ky është tualeti i vajzave. Jo, i djemve dhe. Uh, atëherë djemt kanë filluar ta bëjnë ulur. Shef, paske hi n'veci t'femnave. Shka është te vecja djemve ti? A, po dhunojsh bambin. Turp i vogël. Erdhe ti? E vetë, ndrova filxhanin e tualetës, nuk po bjen tamam. Po, nuk e di, ky ka qenë tualeti femra, unë kam parë dhe tuzin ty këtu, hm? Ndoshta kam gabim. Ti, pas meje. Shef, rri i qetë, Shqiponja po e ruan folenë. A munin të kom shoqi që ato torte be mos me birë be më bese kejt be kahre be i bune me ka kejta. E mo qetësote që se është përvojë e re për ta, mo. Jeta nuk është vetëm një fabul, mo. Po lej be te fabulat o shoqi, mo bese me na himbe të zit be këtë be qiqe be na bojnë na. Kush mo? Po ata as që e din se ku ndodhemi edhe se çfarë bëjmë. Ne po bëjmë kolegj, mo. E kupton ti? Ore, të bësh kolegj sot është për t'u krenuar, mo. Pa, be, po, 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 që ato torte rrallo, jo ti. Mos e kthe kokë, mos e kthe kokë. Mos e kthe. Ore, e kam parë tri herë këtë... Na, mo, na, tri herë e kam parë këtë personin sot. mo. E? Mos po na ndjekin neve? E? Ç'ne e ky sot? E? Ç'donte ky? Po pse pikërisht sot një? Pse pikërisht tani? E? Se di shoqi, pash zotin be shoqi, mos më shtibin se sene be, a kthehemi be? Ku të shkojmë? mo? E shikon që jemi në terren të hapur këtu? E? Mos bëm gabim që u ndam nga grupi, apo s'duhet kishim dal fare me ta? A pe dalmë në nonës be me gjithë muaj. Dëgjo, mos ki frikë fare. Po deshën zjarr, Zjarr do t'u japim. Ki besim te Aleksi, hajde me mua. Mos ki frikë, hajde. Të dashur studenta të Zushit, të gjitha këto çojnë në Zënka, Bele dhe Llugë. Shumë duhet me pas kujdes, shumë. Ere, Drago, në polici keni mësu të gjitha këto jo? Jo, në infermieri. A ikim se jam lodh. Një minutë, një selfie tani për mbyllje, sikur të gjithë e kemi kuptuar programin dhe jemi të lumtur, ë? Hajde. Po ti pse nuk qesh ti apo nuk e ke me qef? A ecim? Jo, sepse duhet bëjmë dhe ca foto tjera, Europa do fakte. Fala i ban Evropës. Mos ngarko komunikacionin, o dreq, o taksi. Po, është mirë se kur je ma i moshum, është mirë edhe mos me u sill me makinë. Për shembull, këta të moshum që janë, është mirë me nejt në shpi, mu mshel, jo me dal me bicikletë si ky. Aty e merr naj biskotë e përshesh me tomël, edhe naj nip, naj mes, që ashtu kalon koha ma mirë, jo me dal mu sill kështu. Toke, koleg, bravo. Mirë, ju falemderit shumë, ndërkohë ja dhe zarfat, siç ramë dakord në fillim, urdhë, të gjithëve nga një. Këtu. Tani, në shkollë. Spencer? Eja këtu. Qërë makinë më rjau. Po çfarë makineve oshe qeve? Po që se me ma patën bleve mu me kur kum ngele në në veç me ma marrë ftirën katë. Shka be po bëjsh? Po, vazhdoj historinë? A, masa ndejna kur kam ba 9 vjet, ka dek nana gjyshës. Rahmet shpirti i past, edhe mu ka nal karatën, kanë qu mas nena balet. Që ata po thom, unë kam shumë vujtje e mundi me një. Po prindrit si shkojnë? A, lugada. Baba po don me martu një gru prej Tusuzit, a unë s'po lo. Mhm, mhm. Të kuptoj plotësisht. Mhm. Kujdes, kujdes kamionin. Edhe, e ti Jana Hajdarit? Çfarë unë? Për çka po të metet marak në këtë dynja? Ah, turk i vogël i bukur, ahengjet. I kam fiksim ahengjet. Që e vogël kam pas shkuar në klub, që 5 vjeç. Ashtu, le pastaj kur vinin shoqet e mamit për vizitë. Po, po, Elvis Presley, Tina Turner, Michael Jackson. Kam qenë e shkathët turk, mos më shiko kështu. E tash pse s'po vallzoj? Më ka humbur vallëzimi turk. Kam parë të venitet dhe ajo shkëndija e vogël e dëshirës për të vallëzuar. Po ti? Shka be unë, unë po kallzoj. Mm. Kallzova ma herët, po du me qel një kompani me shit perde, edhe me lujt për Beshiktash. Mm. Mm. Çfarë shije kanë këto holandezët, ë? Mm. Kena edhe një tjetër, kena me qel. Sa kohë e bukur. Ah, çfarë qielli. O zot, çfarë deti, çfarë pamje. Ah, këto retë që lëvizin. Një gjë s'e kam kuptuar kurrë, o turk, janë retë që lëvizin? Apo jemi ne që lëvizim rreth reve? Jok be, unë po livri ti. Ja, bukur, bukur. As në ëndërr nuk e kam parë këtë pamje. Evet, ama mm. po ka shumë bllokada. Mm -hmm. E shikon sa ndryshe jam? E çuditshme. Për shembull, jashtë shkolle ne mund të jemi miq shumë të mirë, ndërsa brenda shkolle unë ta haj mishin e gjallë. Evet, ama shumë po përshtatesh. Mm -hmm. Mm. Ova, vërmija do! Ngre, ngre zërin! Kujdes, janë hajgarit ka po kraj shkerit se po rokish banderat. Kujdes ti të keqen, se ti e ke timonin. Opa da, harova da. Janë hajgarit. A po shoj, po enat e Supermanjes ato me pik pysje? Ai po shkojna po mgjojna me kry kush po nxjerr këpurdhën. Ajde sanduiçka taze pe Korçe! A ban mos me më përcjell? Shakibe, që mu ke ftovën? Hej, mos mu ban mos sikur s'di gja. Edhe ky fytyrë edhe me më thonë nuk i ftof. Shakibe, kukllo be, shake ndryshu be diqish. Kom ndryshu se nuk ke kohë ma për mu. Në fillim u pate ba si hije, tash, në përballë më ki edhe nuk më sheh. Është ti e teprova. Unë e teproj, jo, unë s'e teproj as pak. Se unë thirri në telefon, ti më thu jam me Aleksin. Them hajde shkojmë për gjueti, ti thu prap jam me Aleksin. Unë them hajde shkojmë ngrejmë kurthe për me kap ketra, ti prap jam me Aleksin. Pse s'po martohesh me Aleksin? Qysh be mu martu be me Aleksin, ha? Qysh po menon ti kukllo? Ç'do porosisë çifti. Kukllo, sha po pendove? Nuk du kurgja prej teje. Ma vonë, be, ma vonë. A din çka? Përcaktohu pak një jetë, se sa thu po shes mjalë, sa thu po çel bunar. Po e di qysh be aj, pa e provu be njeri s'pe din be. Njeri be e bon punën, oj kukllo. Shtune me pas prit be pirinorit, dojve me më gjetën punën, s'i kisha pas be arenët qështu. Boll mar boll, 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 se gjithmonë gjen arsyetim ti. Edhe këtë fjalën kukllo, më në fillim ma pate thanë vetëm mu. Tash si shumë ja ke nis me e shpeshtu, me i thanë edhe të tjerave, kukllo kësaj, kukllo asaj. Edhe hetës niva tu ja thanë. Po, shtene, kjo oj kukllo, kjo ma shumë be është kësi si shprehje be, a gjë kanë, a? A e di qysh? Ti e di be se mas kujt tranona unë, mas kujt be luj be pi meme be keqim ligën. Kqyr ma be buzëqeshje njëherë, kqyr. I vendosët? Ma vonë, me, ma vonë. A e di qysh? Po të marr be që këtë javë, edhe po shkojmë be veç na dy. Veç unë e ti në tjerë. Po të shkojmë e po të hajmë në tavë një kësi lepri të qesim. Sha e di be një vend të mirë këtë be të likë bim menve, a? A e sheh, unë të flas për ndjenja e dashni, ti më thu mu lepuj. Po mirë dhe kukllo be ti merr ndonjë sen tjetër aty, a di be shka të hongsh be aty gishta dhe në to be t'jesin, a shumë ven i mirë. A din çka? Unë ma me ty nuk foli. Nëse don me ndryshu, okej. E nëse do vazhdon kështu, ti ma kurrë sytë s'mi sheh. O kadale be, oj kukllo, po prit be qysh be, kqyre be femnat e sodit be, ej. I moj leri femra, tashi merr ndonjë gjë, se s'e ke dhe lekle nam tashi. E që shti mire kja. A di qish, boma be një kësi sandviqit Korçës, a. Hej, veç pjeke be pak ma shumë. Hej, kodi kështoja e murme. Piri pi pelka be? Shoqi, që save s'ke hongër lepër në tave. Ha? Po na, na, na mos ta përcëllova, ta bera. E mos koriçkë ta bera. Nocione të reja albanologjike, historia e letërsisë shqipe njëshi, dyshi, treshi, populli i ndaluar, strategjia e bashkimit kombëtar, çështja shqiptare, historia politika, krejt këto libra i ka shkrau Qosja. Paramendo, ej, një njeri i ka shkrau gjithë këto libra, ej, far njeri bo ai? Si ka vakët i shkrau gjithë këto libra, unë s'e kuptoj. Më ka shte do mendime, më ka, më ka, më ka shte do, do, do dimensione krejt të reja. Qy, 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 qy. O, krejt në rregull, këto qerat. Ama qiky libri, vdekja në vend pi sajve të tillë, ej. Mos, mos, mos më kqyr ashtu në sy. Libër fantastik, i a thet n'bark m'i ka shtaj. Ta propozoj ta lexojsh menjëherë, ama menjëherë nuk ka libër ma të mirë. Po, a? Po, këtau në këtë ki libër, qëllosi jo, veç titullin kur ja shef. Ja shet e titullin, një herën e ma mrapa veç ja ngulën sajt, nja dy minuta në kopertinë. Qëllo farë kopertinë e ka? E sheh kopertinën rap, Ene det koncentrohesh menjëherë, nuk ka. Koncentrohesh ene det i mshelen sajt, ene nesën mendojsh hop, ene të hinë ethet e vdekjes pi te kamët njerë të saj. Këtau, në këtë libër, autori flet për banorët e Vajazalit, larg koft. Ene këtau krejt e ka muhabetin për punët negative të insanit si insan. Ene është shumë i shqetësam, shumë i revoltam, menjëherë të marrësh ta lexojsh nuk ka libër ma të mirë. Fantastik, libër fantastik. Unë nuk e kom një kamerë. Film be e kisha bo. Ah. Juve katunarve po duka ka tri herë një javë m'ju lonë cullak. Shumë për përpara ka kjo. O, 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 shi madh më jau, ta thot Alfredi. Nuk e kisha pa asnjëherë këtë anën e këtij profesionale. E më mirë s'ka jo, robi sa të rroj, domethënë do mësoj. Sot ishte hera e parë që kam nigju për vizat e bardha. Ha, i kisha pa aty, po menojsha se ishte kështu piano që vizatonin kalamajt. po, ndërsa për sa i përket se, semaforit, asnjëherë nuk e kisha kuptu. Rrija dhe shikoja ato dritat aty dhe i thoshte Alfredi vetvetes, çfarë janë këto drita këtu në mes të rrugës më janë? Ndërsa sot kam kuptu gjithçka, gjithçka. E kupton apo? Është është nuk e di, është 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 koncept ideal, është nuk di çfarë të them, ama është ta thot Alfredi. Tezak, Më shorë tje ka hakatësh fort me mua. Jo, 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 ra, të, ta them seriozisht, ta thot Alfredi seriozisht, je i madh, më je, je gjigant, je. Ma thuj çik, si ishte ajo ajo drita midis të kuqes edhe jeshiles? Portokall. Zbulim epokal, je gjenial, je i madh, je, je, nuk e di se çfarë je. Imagjino, Heda, imagjino se ti, ti më kupton, a, ti, ti ma kap mu. Hm? Imagjino sikur të mos ekzistonte sistemi i, i rregullimit, domethënë të shoqërisë me, me, me gjithë këto gjona, edhe mos ekzistonte ajo drita jeshile aty. E kupton ajo, ha? E di se do bëhesh be? Rrëmujë e madhe, do përplaseshin robt me njëri tjetrin. Do! Jo, jo, mo. Më su trem. Edhe makinat, parkimi, gjithçka do ishte do ishte rrëmujë, nuk di, nuk nuk di, nuk, nuk di çfarë them, jo. Edhe po po mendojmë ta studioj këtë gjë mjaft mirë. A e gjeta. E gjeta. Kjo do të jetë tema e diplomës time për doktoraturë. Tezak, mos me marrë marre, jo pi teje, pi babës tonë Rolandit që më ka i shuj me dur të veta. Pa të lidhë, për stacioni, si kishkin për grazhdi nuk e lo, edhe me dal gua jashtë me të po këtë sheri, ka del gua jashtë për një pikuj. Koleg, veç ama urdhnin ta lidhi ta shtri për toke. O het, do me mlujt sot, do me mlujt sot. Metafor edhe. figurë, ja kuptoje ja lep shurë të kejt. Qa ka be shqi? A ta që na përgjojnë? Ec mo ec. Hajde, mojo, mojo! DJ! Hopana! Se u bo dhe kjo shkolla, shku se u Hajde sanduiçka dhe kafe të mbaroj, me korçe, hajde! Shaki, be shaki ndryshu të qish? Shnet. Ta kisha kapur unë e kisha fshirë. Si bëjmë është i vdekur, është është... Aman, me çfarë do na thoj tash ti? Me kajtë.